Shkuar Ate Manueli, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Të dielën e kaluar ne festuam festën e Pentekostis, e ardhjes dhe zbritjes së Shpirtit të Shenjtë. Duhet të kujtojmë që Zoti i Jezu Krisht, mbas ngjalljes 40 ditë që ndënjë me nxënësit e tij dhe mbas ditës së ngjitjes në qiejt, u la një porosi nxënësve të tij duke u thënë të qëndroni në Jeruzalem deri në ditën që do të dërgojmë mbi ju frymën e shenjtë. Dhe më pas sot Zoti kur të vi fryma e shenjtë, ju do të jeni dëshmitarët e mi në Jeruzalem, në mbar Juden dhe në të gjithë dheun. Pikërisht me ardhin e me zbritjen e Shpirtit të Shenjtë që ne festuam një javë më parë, pra në këtë ditë ne kremtojmë edhe ditëlindjen e kishës. Jo se kisha lindi në këtë ditë, siç një njeri vjen në botë dhe ajo ditë është ditëlindja e tij, sepse kisha e shenjtë është kishë e cila është triumfante, pra që është kisha e qieve, e frymrave qellore, por gjithashtu dhe kishë militante në njerëzve. Por për shkak se në këtë ditë u restaurua hiri i Shpirtit të Shenjtë, ai hir që raca njerëzore e kishte humbur me rënien e Adamit dhe të Evës. Prandaj ne e quajmë këtë ditë si ditën e lindjes së kishës. Kështu që në këtë ditë kemi themelimin e saj. Dhe ju dini që nga predikimi i apostull Petros në atë ditë u pagëzuan rreth 3000 veta. Dhe pikërisht më pas nxënësit e Zotit Krisht u shpërndan në të gjithë botën sipas shortit që ata hodhën. Dhe kështu filluan të ngrenë kishat e tyre njëra pas tjetrës. Ashtu siç edhe vazhdojnë të ngrihen kishat e në këtë ditë dhe ashtu siç edhe kjo kishë që i dedikohet edhe fesës sot me të gjithë shenjtorve, është ngritur për para disa vitesh nga kryepiskopi ynë, por lumturia e tij im Zot Anastasi. Dhe brenda në këtë kishë, dhe kjo kishë e shenjtë, kremton bijt dhe bijat e saj, të cilët dhanë jetën e tyre për të mbrojtur këtë besim që ne trashëgojmë sot mbas 2000 vitesh. Përgjatë këtyre 2000 viteve, një re e madhe shenjtorësh gjenden brenda kishës. Është ajo re të cilën e dëgjuam sot na tregonte apostull Pavli tek letra që u dërgon Hebrejve, kapitulli 11, që flet për kampionët e besimit, që flet për rehenë dëshmitarve, për të gjithë ata që kaluan mes torturave, mes persekutimeve, mes vuajtjeve, mes përndjekjeve të shumta, të cilët jetojnë në qiej dhe ndërmjetojnë për ne. E pikërisht meqense ja kaq shumë janë kaq shumë bi dhe bia, kisha e shenjtë caktoi një ditë. Menjëherë të dielën e parë mbas Pentekostis, kisha caktoi që të festohen të gjithë to bie bia, të cilat memoria njerëzore apo historia nuk ka mundur dot t'i regjistrojë të gjithë me emra. Ne kujtojmë vetëm tre shekujt e parë gjatë persekutimit të perandorëve të Romës, duke nisur me perandorin Neron e duke përfunduar me Dioklecianin. Për gati 300 vite u martirizuan më tepër se 11 milion të krishterë. Edhe kisha jonë ruan në sinaksaret e saj, dhe ne shikojmë në kalendarin tonë të kishës sonë ortodokse, shikojmë pak emra që vendosen aty. Dhe janë të shumët shenjtorë të cilë t'i kujtojmë në këto ditë, çdo ditë ka me mira shenjtorë që ne i festojmë. Por disa kisha i ka zgjedhur në urtësin e saj, për shkak se disa prej tyre rezatuan dhe shkëlqyen më tepër se sa të tjerët. Apo sepse Zoti donde që t'ja bënde të njohur botës këta shenjtorë. Ju keni dëgjuar dhe ne kemi dëgjuar për Shën Gjergjin, kemi dëgjuar për Shën Dimitrin, kemi dëgjuar për Shën Pandelejmonin, kemi dëgjuar për Shën Ekaterinën, kemi dëgjuar për Shën Fotininë e të tjera shenjtore, kemi dëgjuar për Shën Marien e Egjiptit. E pikërisht, Zoti ka dashur që disa prej tyre të bëhen të njohur, të bëhen të njohur për të qenë modele dhe shembuj për të gjithë ne. Por shumë prej tyre të cilët u martirizuan, burra, gra, nëna, gjyshër, fëmijë të vegjël, ne nuk ja u dim dot emrin. Nuk mundëm dot të regjistrojmë emrat e tyre një për një. Por kisha i feston sot. Dhe sot kjo është ditë ku ne festojmë të gjithë emrat. Prandaj edhe në kishën ortodokse kur dikush nuk merr një emër shenjtori që ne e njohim, që të festojë, pikërisht kjo është dita kur të gjithë njerëzit, të gjithë ata që janë pagëzuar në kishën e shenjtë, pikërisht të kujtojnë ditën e pagëzimit të tyre, ditën e emrit të tyre. Kjo e kremte e madhe, kjo e diel e sotme. Na bën që ne të reflektojmë thellë për mësime që përçon kjo ditë. Do të ndalemi në disa prej tyre. Së pari na kujtojnë që
të gjithë ne jemi thirrur të bëhemi të shenjtë. Ftesa e Zotit bëhuni të shenjtë, sepse unë jam i shenjtë, është për të gjithë njerëzit, është për të gjithë racat, është për të gjithë kombet, është për cilindon prej nesh. Dhe pikërisht kjo ditë, është një ditë që ne kujtojmë shenjtorët fëmijë, siç kemi shëntarësizin, të cilin e festojmë në ditën e fjetës së shënmërisë në datën 15 gusht. Por festojmë gjithashtu kujtojmë edhe Shën Aralambin, i cili ishte një shumë i moshuar në mosh shumë të madhe. Pra brenda kësaj dite gjendën shenjtor fëmijë, gjendën shenjtor fëmijë më të rritur, siç ishin bijat e Shën Sofisë së bekuar. Kujtojmë të rinjë të reja të cilët dhanë derdhën gjakun e tyre për këtë besim, Shën Gjergjin, Shën Dimitrin. Kujtojmë edhe këta gjyshër dhe gjyshër që dhanë jetën pikërisht për këtë besim kaq të mrekullueshëm që ne kemi. Pra ftesa për të bërë të shenjtë është gjithë secilin prej nesh. Prandaj apostull Pavli na thot, nuk kam më grek dhe jude, nuk kam më skllav dhe të lirë thot, nuk kam më skitha barbar, sepse të gjithë thot, nuk ka burrë dhe grua, sepse të gjithë jemi një në Krishtin. Kështu që ftesa e shenjtërimit është për të gjithë neve. Prandaj të kujtoni gjithmonë që të kujtojmë gjithmonë këtë festë, këtë ftesë që na ka bërë Zoti Jezu Krisht. Bëhuni të shenjtë sikurse dhati juaj është i shenjtë. Së dyti, kjo ditë na kujton për sakrificat e mëdha që përmban, që përçon ky besim, që mbart ky besim. Duhet të dini që ky besim është transmetuar brez pas brezi, por nuk ka qenë lehtë. Mjafton të le të dëgjoni sinaksarin e kishës në çdo ditë që sillet në radion Gjallëja. Mjafton të lexoni sinaksaret, ju dini kanë dalë të gjithë sinaksaret për të gjithë muajt e vitit në kishën tonë, të përkthyera tashmë në gjuhën shqipe. Dhe kur i lexoni ato jetë e tyre, shikoni se sa me mund, me sa vuajtje, me sa sakrifica është ruajtur besimi. Njerëzit kanë sakrifikuar fëmijët, njerëzit kanë sakrifikuar prindrit, njerëzit kanë sakrifikuar gjyshër dhe gjyshër për hir të besimit. Asgjë nuk i kompromentoi ata që të ruajnë dhe të pohojnë besimin e tyre. Para disa ditësh ishin me një vizitë në manastirin e hirshëm të Shën Marenës në lëng të Pogradecit. Aty në atë kishë aq të mrekullueshme gjendet një ikonografi shumë e pasur. Aty ka punuar një prej mjeshtrave më të njohur të ikonografisë shqiptare, siç është edhe Shën, siç është edhe Kostandin Shpateraku. Brenda kësaj kishe gjenden që kishë i dedikohet Shën Marenës, gjendet ikonizuar, gjendet dhe jeta dhe martirizimi i shenjtores. Edhe aty për herë të parë shikoj që në një kishë ortodokse të portretizohet në ikonografi martirizimi i një shenjtori. Dhe ndoshta ne kemi lexuar në jetën e saj, pra një jetë që kisha e shenjtë feston në datën 17 korrik dhe disa të tjera që festojnë me kalendarin e vjetër në datën 30 korrik, aty shikohet të gjitha fazat e persekutimit ndaj shenjtores. Dhe Kostandin Shpateraku e ka sjellë në një mënyrë mjaft origjinale, e ka portretizuar pikërisht këto momente të shenjtores, të jetës së saj, të martirizimit të saj. Dhe martirizimi i saj është nga më të tmerrshmet. Hap pas hapi, martirizim pas martirizimi, deri tek heqja e lëkurës së saj, deri tek futja në ujë të nxehtë të valuar, deri në lloj-lloj torturash të tmerrshme që të gjithë ne do të çuditeshim sot nëse do të shikonim një gjë të tillë. Dhe në fund fare dhe kemi martirizimin e saj, duke ju prerë koka. Por gjithashtu Kostandin Shpateraku ka sjellë në këtë ikonografi dhe një ëngjël nga Zoti. Një ëngjël i cili shfaqet në formë pëllumbi. Ndoshta ka dashur të shprehë se është hiri i shpirtit të shenjtë që i dhuron kësaj shenjtë që i dhuroi asaj shenjtore të madhe, ju dhuroi kurorën e martirizimit. Kështu që brez pas brezi të krishterët kanë pësuar, kanë vuajtur për besimin e tyre. Dhe ju kujtoni fjalet e Zotit që thotë, dijeni se bota do t'ju urrej, sepse bota më ka urryer mua. E me qenë se bota urreu Zotin ton, kështu do t'na urrej dhe neve. Dhe ne kujtojmë persekutim pas persekutimi, dhe jo vetëm në kohë për ndjekje zyrtare, por edhe në kohë kur besimi ishte i lirë, ne kujtojmë persekutimin e atyre që ishte u kundërvun që të perandorve të gjithë të tjerve, që kundërvun kundër ikonave, ajo që njihet si erezia ikonoklazmës. Kemi në kohë të tjera të cilët u ndoqën që njerëz të drejtë të shenjtë u persekutuan dhe madje nga brenda kishës. Kemi kohëra kur ne jetuam për 500 vite siç ne jetuam këtu në Shqipëri, nën pushtimin osman. Dhe ju dini që ky besim që u ruajt,
Dhe këta pak njerëz që mbetën këtu që ruajtën të pastër besimin e tyre, e ruajtën atë me shumë sakrifica. Dhe kur shkojnë sot dhe shikojnë vendet ku ata jetuan, ku ata morën familjet e tyre, fëmijët e tyre të vegjël, prindrit e tyre dhe u ngritën dhe shkuan të jetojnë në përmale mbi 1000 metra mbi nivelin e detit, në kushte shumë të vështira, duke humbur gjithë pasuritë e tyre, tokat, pronat që kishin, shtëpitë që kishin ndërtuar prej brezash. Duke lënë gjithçka dhe vetëm duke ruajtur besimin si gjën më të tyre më të shenjtë. Dhe së treti kjo ditë na kujton edhe diçka tjetër. Na kujton që kjo jetë dhe ky besim duhet marrë seriozisht. Nëse ne realisht duam që të ndjekim pas Zotin, ashtu siç na mësoi dhe sot apostulli Pavli në letrën që dërgoi Hebrejve, pavarësisht luftës që do të bëni, thot apostulli Pavli, mendja dhe syri juaj të jetë dhe fokusi juaj, qëllimi juaj të jetë përpara Zotit Krisht të kryqëzuar dhe të ngjallur. Vetëm kështu do të mundemi ne të përballojmë këtë jetë nga vështirësitë e ndryshme që na afrohen. Dhe kjo jetë duhet të marrë, siç e tham, duhet marrë shumë seriozisht. Zoti na thot, kush më mohon, thot, në ungjillin që ne lexuam sot në kishë, përpara njerëzve, edhe unë do ta mohoj përpara Atit tim në qiell. Dhe kush do të më pohoj përpara njerëzve, edhe unë do ta pohoj para Atit tim në qiell. Pra shikoni që nuk është e lehtë. Diku më poshtë Zoti thot, kush do nënë, natin, vllajin, na motrën më shumë se mua, nuk është i denjë të vi pas meje. Dhe apostull Petro e pyet dhe i thot, o Zot, thot, ja ne ishim lam të gjitha pas, lam familjet, lam fëmijët, sepse shumica prej tyre ishin të martuar, si në rastin konkret apostull Petro. Dhe thot, çfarë do të bëhet me ne? Edhe Zoti i thot, për një do të kthej 100 fish mbrapa, do të merrni pas. Dhe ju Zoti i siguroi ata që nëse do t'i bëni këto gjëra, do të trashëgoj, do të jenë mbi 12 fiset e Izraelit. Do të trashëgojnë jetën e përjetshme. Dhe kjo thirrje na bëhet pikërisht neve sot. Edhe ne do të bëhemi pjesë e mbretërisë së përjetshme, nëse realisht do ta marrim seriozisht këtë besim. Nëse realisht do ta pohojmë Zotin tonë përpara njerëzve. Por ndoshta këto fjalë duken fjalë të lehta. Pavarësisht se Zoti këto fjalë i thot të drejtë për drejta. Kush më pohon, thot Zoti, dhe unë do ta pohoj. Pa mendoni pak thellë se cili prej nesh, sa nga ne e pohojmë Zotin tonë përpara njerëzve. Sa nga ne flasin kur bëhet një padrejtësi. Sa nga ne reagojnë kur shikojmë që dhunohet një drejtë e tjetrit. Kur shikojmë që në përkëmbet dinjiteti tjetrit. Sa nga ne e bëjmë këtë gjë? Sa nga ne kur shikojmë padrejtësira të ndodhin duke nisur që në shtëpi, familje. Sa janë prindrit të guximshëm të reagojnë dhe të flasin, të këshillojnë fëmijët e tyre kur shikojnë që ata ecin në rrugë të gabuar. Sa nga ne e bëjmë këtë gjë? Janë të paktë ata. Dhe sa herë që ne kompromentojmë të vërtetën, sa herë që neve nuk i zbatojmë fjalës së Zotit, sigurisht që nuk kemi pohuar të vërtetën, po e kemi mohuar atë. Ne madje shpeshherë kemi frikë edhe të flasim për Zotin. Kemi frikë të flasim para njerëzve. Kemi frikë nga fytyrat e njerëzve. Kur shikojmë që të tjerët në këtë botë që ne jetojmë, nuk kanë më frikë. Kanë dalur hapur. Ndoshta disa njerëz apo disa pikpamje apo disa ide, mendime, prirje, para disa shekuj, apo para disa kohësh, para disa dekadash, që ndroni të strukur, të fshehur në ato dhomat e erta të tyre. Ndërsa sot i shikojmë këta njerëz që në shumicën prej rasteve mbarti dhe antivlera, dhe për cilin dhe antivlera, të dalin haptazi pa frikë, madje të dalin në përsheshe, të dalin me ato që ata besojnë dhe me flamuj që ata përfaqësojnë. Dhe nuk kanë frikë, ndërsa ne, që duhet ishim ata që duhet të dilim dhe duhet të shfaqnim besimin tonë përpara cilit do. Ne jemi fshehur sot, jemi futur, jemi strukur në përdhomat tona të errta. E disa njerëz me cilët bisedoj më thonë që po pse atë Grigor ne duhet dalim haptazi? Pse duhet i shpërndajmë nëpër faqet tona në rrjetet sociale? Pse duhet të themi që ne jemi ortodoks? Pse duhet të mbrojmë kur dikush shan kishën, apo shan peshkopët tanë, apo krye peshkopin tonë, pse duhet të reagoj unë? Por që kjo e ditë e sot me na kujtojnë që kjo duhet bërë. Dhe këta shenjtorë, dhe ju dini që shumica prej tyre, u martirizuan kur shikoni të tjerë duke u martirizuar. Dhe shërmarina që u solla si shëmull, si rast. E dini sa njerëz të tjerë frymëzoi, të rinjë të reja siç kemi këtu në kishë sot. Apo edhe burra dhe gra. I frymëzoi me shembullin e saj,
kur ata panë që pavarësisht këtyre torturave që njerëzore që persekutorët bëjnë ndaj saj, pavarësisht asaj urrejtje që u dërt kundër saj pa shkak, ata panë që ajo nuk u lëkund në besimin e saj. Dhe kështu dhe ata pohuan haptazi, me gjithse e dini që fundi tyre do t'ishte një fund tragjik. Por ata menduan sepse e dinin dhe ishin të sigurt, sepse ky shembull i kësaj gruaje, i kësaj vajze të re, ishte një garanci për ta që edhe ata do të merrnin kurorën e martirizimit. Dhe kështu ndodhi me të gjithë ata. Diku në erse kur shkovan, më tregoi kleriku atje që shërbente në Borov, më tregoi për një kishë ishte ngritur pikrisht mbi varrin e tre djemve të rinj martir, të cilët ishin vrarë në shekullin e 18, kur filloi të islamizohej ajo zona e Kolonjës. Edhe këta tre të rinj, të cilët ishin djem të Borovës, nuk pranuan që të kthenin besimin e tyre, siç bën shumë prej të parëve tan. Dhe këta njerëz, këta djem thuhet që autoritetet i morën Osmanë dhe i quan Janin, na tregonte kleriku. E ndoshta mund të kemi dhe një shkrim të tyre së shpejti, shpresojmë. Edhe atje pas torturave të ndryshme, të shumta, i ftuan që të ishin dorë nga besimi dhe të linin të lirë. Por këta jo vetëm që nuk hoqën dorë nga besimi, por pa frikë kërkuan që të martirizoheshin për hir të besimit të tyre te Zoti Krisht. Edhe kështu ndodhi. Autoritetet osmane i dënuan ata me varje pikrisht te një vend që më tha papu që quhej si vendi Terrapi i Janinës. Dhe besimtarët e Borovës shkuan atje dhe paguan tek autoritetet dhe morën trupat e tyre dhe i sollën në vendlindjen e tyre në Borov dhe pikrisht në atë vend. Atje gjendet sot një kishë. Një kishë madhështore të cilën sistemi i kaluar ateiste shkatëroi. Por besimtarët e sotëm të Borovës e ngritën atë përsëri, ashtu siç ishte digjitozë siç ka qenë më pas. Le të përpiqemi këtë ditë të reflektojmë pak më tepër për besimin tonë. Le të kujtojmë që pavarësisht sfidave që do të përballemi, pavarësisht situatave, pavarësisht përsekutimeve që do të ndodhin nga nesh, askush nuk mund të shpëtojë dot prej saj, sepse këtë gjë na i garantoi Zoti Krisht. Bota do të urrejë sepse më urreu mua, na tha Zoti. Kështu që do të ndjekin, do të përndjekin, do të shajnë, do të urrejnë edhe juve, ne që jemi pasues të saj. Por të përpiqemi që këtë besim që kemi, këtë pasuri kaq të madhe që kemi, mbi çdo pasuri tjetër materiale, qoftë shtëpira, qoftë gjëra të tjera, lukse që kemi të ndryshme, asgjë nuk vlen përpara këtij besimi. Madje kushdo ati nënën, babën, babain, vllain, motrën më shumë se mua nuk është ide për mua. E ky është besimi ynë. Jo se Zoti i shenjtë dhe i dashur na thotë që mos duam prindrit, sepse ai vetë na tha që ti duam t'i nderojmë ata. Jo se Zoti na thot mos duam fëmijët tan. Jo se Zoti na thot që mos duam të afërmit. Por Zoti na thot që dashuria më e madhe. Dhe gjithë fokusi juaj, vëmendja juaj do të jetë pikrisht tek Perëndia. Duaje Zotin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë fuqinë tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë qenien tënde. Kjo është ftesa që na vjen sërish sot. Kjo porosia e Zotit që ju dha para shumë vitesh, ju dha Mojsiu të bekuar. Kështu që le të mos kemi frikë nga asgjë. Le mos të dekurajohemi para asgjëje. Por të falenderojmë Zotin për këtë besim dhe ta shprehim të besim sa herë që është e nevojshme që ne ta shprehim. Përmes fjalëve, përmes veprave, përmes dashurisë sonë. A shikoni që sot nuk ndihemi as pak? Pa mendoni sikur mos kishim atë katedralen madhështore në qendër të Tiranës, që na i bëri dhuratë kryepeshkopi. Pa mendoni mos kishim këto katedralen në qytetet e Shqipërisë. Ku do të ishim? A do të ishim të njohur në këtë shoqëri ku jetojmë? Sepse mungojnë shembujt, sepse janë të pakt shembujt e ne të krishterëve. Dhe kjo është një thirrje për gjithë secilin për nesh, për mua edhe për ju të gjithë. Që të gjithë të përpiqemi të jemi dëshmitarët e Zotit në këtë vend ku jetojmë, duke nisur nga familjet tona, duke nisur në shoqërinë tonë, duke shprehur, duke folur për Zotin tonë, dhe të duke shprehur atë haptazi pa frikë, pa ndrojtje dhe me guxim. Me ndërmjetimet e të gjithë shenjtorëve, o Krisht Perëndi, ruaj dhe mbroj të gjithë shërbëtorët e tu. Le të falenderojmë Zotin edhe për këtë kishë që kemi këtu në kombinat. Edhe në fakt, meriton që të falenderojmë edhe vllain ton të shtrenjtë, atin ton të dashur të përkushtuar, atë Emanuelin, i cili prej vitesh drejton këtë enori. Dhe këtu shikojmë që është një komunitet i gjallë, me fëmijë, me të rinj, me burra, me gra, me nëna, me gjyshër. I shikojmë të jenë këtu të gjithë.
Dhe ky është një komunitet i gjallë, një komunitet i mbushur plot me hirin e Shpirtit të Shenjtë. Dhe ne lutemi që të shtohet ky komunitet dhe lutemi gjithashtu që edhe atin tonë të nderuar, Zoti ta bekojë dhe ta shenjtërojë çdo ditë jetës së tij. Amin.